Kosovës, po ashtu edhe për të gjitha ato motra dhe vëllezër që vdiqën gjatë fermentit të fuqishëm që goditi Shqipërinë. Më kisha lutur të krijoni edhe një herë në këmbë të marrë një minutë heshtje. Lavdir. Të ndëruar zonja dhe zotri, të ndëruara familje të dëshmorëve, mirë mbrëmë dhe mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje të organizuar nga shoqata Dardanie këtu në Mannheim për ditën e 12 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Me lejoni që të përshëndesim musafirët tanë që na kanë ndëruar me pjesëmarrjen e tyre dhe primtarë veteranë, kryetarë shoqatash të pranishëm në sallë, faleminderit që jeni sonte me ne. Ndërsa tani zonja dhe zotri, me lejoni që të ftojë shkollën Shqipe, shkollën e Kalica këtu në Mannheim, me mësuesën zonjën Hatice Ramadani, na tregojnë se çfarë kanë përgatitur sonte me ne. Ftojë shkollën Shqipe, shkollën e Kalica. Në 17 shkurtin ditëlindjen e shtetit të Kosovës. Kam nderin dhe kënaqësinë që jeni mbledhur këtu që të festojmë 12 vjetorin e pavarësisë së shtetit të Kosovës. 12 vite më parë, pikërisht në 17 shkurtin e vitit 2008, u shpall pavarësia e Kosovës dhe kështu u kriju shteti i ri i Kosovës. U ndrru historia e këtij vendi. Kosova përvojtër u bë shtet i pavarur dhe sovran. Ëndra jonë e madhe, ëndra e gjithë shqiptarëve të Kosovës për të bërë shtetin u realizu me sakrifica të mëdha të popullit dhe të luftës lartësisht të OÇK-s. Me ndihmën e madhe nga shtetet aliate, në ngrije me SBA-n, lufta për liri dhe shtet i shqiptarëve të Kosovës u bë realitet. Ne nuk bëm t'i harrojmë asnjëherë dëshmorët që dhan jetën e tyre për lirinë dhe pavarësinë ardhe jo tonë. Sot ki popull jeton i lirë në mes popujve të lirë të Evropës dhe të mbarë globit të kësonë. Pra ndaj, saherë që vjen 17 shkurti popull i Kosovës dhe mbarë shqiptarisë, ka arsye të festoj, kremtoj pavarësinë e Kosovës. Rroft Republika e Kosovës për jetë e notë. Kujtua këto festa në zëzit me cilimat e tire të si zështë në prandirë do t'jo recitojnë, këndojnë në gjurë e nënës, në gjurë e shpirtit mund në zemër të Gjermanisë. Sa knatësi e ljumëtërin jenë zëzit të recitojnë adleut, kombit, flamurit, gjusën të ëmbël Shqipe. Dua t'ju falenderojnë nga zemërat të gjithë vendit për pashpunimin dhe në veçantit të gjithë anonat që kujdesën që fëmijët e tyre të ndjekin mësimin e gjuhës Shqipe. Ju falënderit. Tani programin e fillojmë me poezin. Tok Dardane e reciton nxënësi Ditjan Zeneli. Kosovë yna dhe, unë të duhe me të mu, të gjithë bashkë një dhe, lumë për ne, lumë për ju, lumë të ria është që për ne, gjatë ma dorën hyrë në vole, ka që Kosova në ka rritë, pavarësia njeza more, si kur femija në legjeron shqip. Poezin Republikës reciton nxënësja Era Çoçaj. Republika, shqipe syt, shqipe zemër, Republike paske erë.
kisha. Qafuar unë ashtit, zgjohu Kosovë.
Qaj në këtë gjurë me... me gjakën që... që po shkën në përftyrën tënde. Zgjohu Kosovë, zgjohu në naime dashër, balë dhe emri e me shkinër, zgjohu Kosovë! Yeah.
keni ardhur në këtë organizim në kuadër të 10 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Të nderuar kryetar shoqatash e veprimtar, të nderuar nga forumi i ndruas pranë shoqatës Dalania në Mannheim, mirë se keni ardhur dhe këtu jemi mbledhur për të shënuar një ditë të veçantë, një vend të veçantë dhe me mysafir të veçantë, për të kujtuar sakrificën e popullit tonë për gjatë historisë, për të nderuar herojt e luftës së drejtë shlirimtare, duke falendruar shtetet dhe popujt mike, aleate dhe partnere. Ne jemi këtu për të shprehur mirënjohjen e thellë dhe respektin e veçantë dhe për t'ju siguruar se Kosova kur nuk do të harroj rolin, kontributin dhe gjithçka që ju keni bërë dhe po bëni për vendin tonë. Ashtu siç nuk do të harroj asnjëherë mbështetjen e fuqishme dhe të palëkundur të shtetit gjerman në ditët dhe kohët më të lëvdeshme për popullin dhe vendin tonë. Unë ndihem krenar me komunitetin shqiptar të Kosovës që jeton në Gjermani, në bëjnë krenar me integrimin e tyre. Ata sot me të drejtë vlerëson si një model i suksesi edhe për shtetet e tjera. Shqiptarët e Kosovës sot janë shëndruar në partner të vërtet dhe vlerë e shtuar edhe për shtetet dhe shoqërinë gjermane. Dhe krejt kjo fal mundësive që po ju afron edhe sukseseve të tyre të mëdha në shumë fusha. 12 vjet pas themelimit të shtetit, Kosova është më mirë se sa që ishte në të kaluarën dhe sigurisht dhe jetë edhe më mirë se sa që ishte sot. Prandaj ne duhet të besojmë në të ardhmen dhe perspektive në shtetit tonë, të mburrim me çdo arritje dhe sukseset të tij dhe që të mos të harrojmë dhe mos të heqim në dorë nga synimet strategjike. Kombëtare që Kosova në të ardhmen të bëhet një shtet model i zhvillimit. Qofshi gjithmonë bashkë e unik, Perëndia bekoft kombin ton, Perëndia bekoft miqtë tan, zuar festa. Falenderojmë Zotin Hoxha, ndërsa tani zonja dhe zotrin dua që tëftoj zotrin të pikë Ramadani veprimtar dhe ish i burgosur për politik për një fjallë rastë. Të nderuar bashkëtetar, zonja dhe zotrin, mysafir të dashur fëmijë dhe prind të shkollës Shqipe në Mramë. Jemi nderuar që të dalë para jush, që t'ju përshëndes dhe t'ju uroj ditën e pavarësisë Republikës Kosovës. Ne po e kremtojmë një 12 vjetorin e pavarësisë Republikës Kosovës. Për të ardhur të këtë ditë, që ne zonë birim nuk ishte e le, është dashtë të derdhe shumë gjakë, shumë mund, shumë sakrifica dhe bujtë të bëhen. E rëndësishme është që neja kemi dalë dhe kemi arritë që ne mintojmë që të shlirohemi një herë mirë nga dhuna dhe terori i pushtetit sërë. Por ne duhet të jemi gjithë mirë një njës dhe të kujtojmë të kadurën, kur mës të harrojmë, sepse popujt që harrojmë atyre ju përsëritit historia. Nga vditën gjithë atyre që u fijuan, u sakrifikuan dhe devën gjakën për lirinë e Kosovës, rovshë e qovshë gjithmonë. Për shëndetje edhe për kërësin e shoqatës që traditën e festimit të festave dhe të ditëve të rëndësishme për ne po e vazhdojnë. Edhe njerë për shëndetit e mija i dëshërën një mbramet kanë qmi. Falenderojmë zotrin Ramadani, ndërsa tani zonja dhe zotrin me lejoni që të përshëndes shoqatën Dardania këtu në Mannheim me të gjithë antarët dhe kryesi nësaj që bërë një punë të paljatëshme. Falenderojmë shoqatës Dardania. Po ashtu dua të përshëndes edhe sponsorët e kësaj mbrëmje, pa të cilët nuk mund të organizojmë si mbrëmje të tilla. E ata janë zotri Arjan Berisha, Hotel Rhein City. Faleminderit.
Vlezrit Medaj, FTM GmbH Bau, faleminderit. Gjafa Bau, Media TV Zotri Konjusha, po ashtu dhe Gani Kryeziu. Firma Genius, Fege Dinst, faleminderit shumë. Po ashtu falenderojmë Zotri Mustaf Cacaj, GmbH Can Bau. Dësa një falendrimi veçantë shkojnë edhe për Physician Continental me Zotri Vehab Zuka. Faleminderit shumë. Dërsa tani kryetari i shoqatës Dadania këtu në Mannheim, Zotri Nasser Hoxhaj, ka para parë që të ndajnë dy menjohje. Menjohja e parë shkojnë për zonjën Shyhrite Peluli, duajene e muzikës shqiptare. Dërsa menjohja e dytë shkojnë për Zotri Rifat Shala, restorant Memo. Që para jush ka nderojme një mirënjohje do a jeni në muzikës shqiptare Shyhrite Pelulin për kontributin e madhë që ka dhënë për kulturën dhe këngën shqiptare. Atëherë me një tyra trukitje, një respekt të veçantë ja për një. Të ndëruar spektatorë, vlezër dhe motra, ju përshëndes të gjithëve dhe ju uroj festën e papërsisë së Kosovës. Faleminderit shumë që sot keni gjithë kohën dhe jeni në shoqëri me kombet tona. Një përshëndetje dhe një falënderim të veçantë për shoqatën Dardania, kryesinë e shoqatës Zotri Naserin, për mirënjohjen. Faleminderit shumë. Unë sot do t'ju përshëndes fillimisht dhe këngën time për pavarësinë e Kosovës, më dhe do të vazhdojmë edhe me këngët tjera. Faleminderit shumë. Rifat, unë kom dhënë edhe kënaqësinë që një aktivist e dalluar këtu në Mannheim, Rifat Shalën, ta nderojmë një mirënjohje për kontributin shumë veçantë që ka dhënë pranë shoqatës kulturore shqiptare Dardania këtu në Mannheim. Respekt, Rifat. Dhe gjithve dhe ju uroj festën e papërsisë së Kosovës. Faleminderit shumë që sot keni gjithë kohën dhe jeni me shoqëri me kombet tona. Një përshëndetje dhe një falënderim të veçantë për shoqatën Dardania, kryesinë e shoqatës Zotri Naserin, për mirënjohjen. Faleminderit shumë. Unë sot do t'ju përshëndes fillimisht me këngën time për pavarësinë e Kosovës, më dhe të vazhdojmë. Yeah.
kujdes të gjitha nona që kanë rimar nukse të si vjet edhe të gjitha nukse të reja hajte nukse të reja jam e kam e dasht si vjen të o hajte din hajte Thank you.
Thank you.
të përbisarit. Hajde, bisar. Përgjën shumë, ata të cilë do të një pasionin e dërume. Përgjën shumë, edhe e nga të kemë është nga Lisa Rameti, të përshëndesim qitë pasa fjetët, në rojtë një sjarë, në gjithë morim dhe afjetë se më të këtëshëm, në rojtë edhe festën e pavarësisë të Kosovës, në rojtë që të kare një qasë të kumë rasonë të mëndi. Përgjën shumë, në vazhdim, i auto me tabela ALZ Medal me liru rrugë, në qalu, ALZ 2019, falderit shumë. Thank you.
Kjo është mizafin bashkon nga Bajlinda, Marionin dhe Adlinin, si dhe tra burimin e arojnë Afrikin i tinin me shumë karjerë. Thank you.
do të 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 Gjithë në bashkë. Po hajtë që shëtë është një, o në kale,